Irani ka njoftuar se ka zbuluar një depozit të madhe të litiumit, një komponent kyç për prodhimin e baterive për automjetet elektrike dhe pajisjet elektronike, njoftoi media shtetërore atje. Për herë të parë në Iran është zbuluar një rezervë madhe në Hamedan, në perëndim të shtetit, tha Muhammed Hadi Ahmadi, zyrtari i Ministrisë së Industrisë, Minerave dhe Tregtisë. Rezerva besohet se ka 8.5 milion tonë, tha ai. I quajtur nafta e shekullit 21, litiumi është thelpsor për prodhimin e baterive për automjetet elektrike, të cilat shumë shpejt pritet që të zëvendësojnë makinat që përdorin naftë dhe lëshojnë dioksid karboni. Ky metal i bardhë po ashtu është thelpsor për rimbushjen e baterive që përdoren për telefonat celular dhe për pajisjet e tjera elektronike. Sipas një raporti të publikuar në vitin 2022 nga Shërbimi Gjeologjik i Shteteve të Bashkuara, në mbar botën janë identifikuar 89 milion ton litium. Australia, Kili, Argentina dhe Kina janë prodhuesit kryesor. Në vitin 2022, çmimet e litiumit u rritën shumë për shkak të çmimeve të komponentëve dhe në përgjithësi për shkak të inflacionit, teksa kërkesat për mjete më të pastra për udhtim në mbar botën u rritën. Irani, ekonomia e të cilit është shkatruar nga sanksionet perëndimore, posaçërisht nga sanksionet e vendosura nga Shtetet e Bashkuara, ka rezerva të konsiderueshme natyrore, përfshirë rezervat të gazit, naftës, bakrit dhe hekurit.